Jemi këtër tash më studio, sigur që jo thash edhe më herë, do të flasim për turizmin në këtë pjesë të këti programi. Kam zotin Zak Topuzi në studio, është kreu i shoqatës së turizmit shqiptarë. Për shëndetje, mirëse erdhët, zotin Topuzi. Unë nuk duat përsëris ato fjali që në është bërë si slogan, tash me shkaluam një vit të vështirë në pandemi, shumë që kam beti e mbyllur, vera vjetëshme, u konsideruam më shkurtuar, për shkak se hapja u bëshumë vonë, masat ishin të forta e të tjera si këto. Po duat të pyes ku jemi me sektorin e turizmit aktualisht? Aty ku duke se janë varur edhe shpresat shumë të mëdha për zhvillimin e vendit, për rritjen ekonomike? Në fakt, jemi më mirë se sa viti që vjen, 20% më pak se 2019. Viti shkaloj? Jo, 2019, sepse viti 2020 është njësoj si të krasohesh me kohën e zogut. Si që bënd e partije që krasohen dhe me 39, viti 2020 duhet fshihet nga lista e krasimeve. Gjithmonë, turizmi ka filluar të rrimë këmbën, 10 vjeçin e fundit, 2019 ishte një nga vitet më të mira, jo vetëm për Shqipërinë, po në përgjithësi. U kryo atë trendi që turizmi nuk është vetëm industri, po është një mënyrë jetese, dhe kryoj këtë politikë, si me thënë, që njerëzit lëvizin jo vetëm në pushime, po gjdo fundjavë. Mos harrojmë që Europa është një nga vëndet më të rëndësishme të turizmit botëror, vërtet ka 6.8% të sipërfaqes globit, por siguron 50% numrit turizve dhe gati 38% të gjithë të ardhurave. Pra është ka që rëndësishme, sa që ne kemi shansin që jemi një vënd të që në ka lëshuar Zoti, dhe mund të marim të ardhura në një forma për një tjetër. Pra, turizmi dhe bujësia janë dy nga industrit ndoshta më të rëndësishme që Shqipëria mund të siguroj të ardhura. Qëfar pritshmërisht ka për këtë sezon? Në fakt, ne jemi në korik, duke si ku flasim në njërë të vonuar, sepse në kushte normale që në fund majt hapet sezoni, dhe në vitet e kaluara, qofte në 2019-ën që ju përmendët, muaj që shorë plajët tona i kështë të te imbushura dhe turistët këshën filluar të vinin. Qëfar për vjetër e këtë vetë? Tani nuk kam hapje sezoni, turizmi nuk e kam si koncept, bedhëm ne vazhdojmë të apërdojmë si term. Turizmi është gjithvjetor, sigurisht që është problem, dhe më shqipë, këj vit është përsëri problem, pasi më themi që është një luft të tregjesh për të mos lejuar daljen e valutës nga vëndet, dhe kjo pëndodhë në gjithë vëndet e Europës, po të shikosh, akoma nuk ka një ide të qartë se çfarë do ndodhi. Raportet e fundit flasin për pengesat të ndryshme, anglezët, për shemë, kanë blokuar të gjithë anglezët të dalin një ashtë vëndit. Për një arsye për një tjetër, kanë pezulluar, kanë anulluar gjithë lëvizjet e tyre, mbi 200.000 anullime janë bërë me Portugalinë, në rase largohesh për turizm, duhet të karantinohesh 12 ditë, apo 14 ditë. Të njëtë një po bëjnë edhe vëndet tjera për të izoluar dhe për të mosleguar turizmin e jashtëm, për të funksionoj turizmi brëndshëm. Vonesat në hapjen e kufive janë akoma dukshme. Polonia për sëri është një dilemë, pra ka vendosur shë regullë që ata që dalin jashtë për turizm, kur të këthejnë, do jenë karantinuar. Lufta për një certifikim të atyre që janë vaksinuar, vazhdonë për sëri, pra tani po lejohen dhe njerëzit që nuk kanë bërë vaksin, po thjesht bëjnë një test. Pra, është krijuar një lloj pasigurie, sepse pavarësisht të çlirimit që u dha nga Bashkimi Evropian dhe rregullave që vendosi pasaj çdo vend, duket se njerëzit kanë atë pasigurinë, po sikur të bllokohet vendi, po sikur të mbetemi, sepse ndodhi vjet kjo gjë. Ndodhi me Greqinë, ndodhi me Italinë, ndodhi me shumë vende, që u bë një bllokimi me njëhershëm, njerëzit pasaj hoqën shumë peripeci. Po thuajse kemi të njëjtën situatë me vjet, me përjashtim të një lirimi në përgjësi vëndet e lindjes, vëndet si Shqipëria që kanë hapur portat për çdo lloj lëvizje, dhe disa vëndet tjera që e kanë turizmi si pikë të rëndësishme, pra Italia, Greqia, Spanja, po luftojnë Portugalia, po luftojnë fort për të lejuar çdo lloj turisti, por nga ana tjetër, vëndet e tjera bëjnë blokimin e tyre, pra turisti anglesi ishte një nga turistet më të rëndësishme për Portugalinë, Spanjën apo Greqinë, vetë vëndi ka vënë pengesa për dalë jashtë. E një të gjë pëndodhë me Shqipërinë. Për më Greqia nuk pëlejon të lëvizin shqiptarët, qofë nga një randë për nga nga tjetër.
dhe them se është situata e ndërlikuar që po fillon të pregatitet për shtatorin, pra do të kemi një rimbyllje të re, e kam bërë këtë sezon shumë agresiv, dhe të gjithë shpresojnë që këto dy muaj të marrin maksimumin e mundshëm nga të ardhurat e turizmit. Çfarë po vjet re? Ka tendencë që njerëzit prenotojnë pushime për jashtë vendit, sepse vjet ishin detyruar të rinin në Shqipëri. Si vjet gjërat janë disi më ndryshe, përveç Turqisë që mbetet destinacion, për në vendet e tjera, njerëzit prenotojnë, shqiptarët flasë. Shqo, kam prenotuar, po shansi për këtë vit është që motorët kryesor të... Të mbetet në vend? Jo, motorët kryesor të shqitjeve kanë rekomanduar aplikimin e rezervimit pa kosto shtesë, pra mund të anullosh në momentin last minute, pra në momentet e fundit, dhe këte bëjmë pa qargjuar natën e parë. Dhe kjo ka bërë që njerëzit të paktën të fillojnë të mendojnë për pushime, por nuk janë të garantuar, sepse çdo ditë dalin ligje, rregulla të reja, dhe ky është problem madhor. Jo se shqiptarët nuk kanë dalë, pra kanë shfrytzuar këto pika turistike që folë pak përpara, por dalja masive në të gjithë vendet e botës është përsëri e vështirë. Për arsye të lëvizjeve, të kalimeve në për tranzit, të gjitha këto kryojnë vështirësitë e tyre. Përsëri në vjet kemi një lëvizje, pra më shumë kanë dalë shqiptarë nga dhe 1.9 milion, se sa kanë hyrë 1.4 milion. Pra përsëri kemi një disbalans, pra raporta. Shqiptarët vazhdojnë të dalin jashtë, sigurisht kanë shfrytzuar këto, kanë shfrytzuar dhe turizmin rajonal, Kosovën, Maqedoninë, Malinezi, dhe edhe si vjet do tjetë pak a shumë po një ta skem, do tjetë, Shqipëria do ketë po të njëtin kontingent, shtesat do tjetë ishë vëndet e lindjes, cilët kanë filluar të vinë, pavarësisht pengesave, dhe po të shikosh në përgjësi ketë turizm, por i cili akoma nuk është i organizuar, pra ka shumë pak pjesë turizës të organizuar për të vetë pengesën që sjellin organizimet. Pra gjithë pothuajse po përdorin turizmin individual, nisen me idenë për të vizituar vende të cilat nuk kam pasur ndërmend të vizitoj ndonjëherë, por meqense janë hapur. Meqense janë këto situata. Po i shohim në këto situata. Kudo shikon në Bregdet, nëpër Tiranë turist të vetmuar që mund t'i thuash, me familjen që konsumojnë turizm disa ditë. Aty ku kanë mundësinë. Dhe vim tek turizmi brenda për brenda, tek turizmi në Shqipëri. Meqense ne na fillon sezoni pushimeve, që mos ta quaj sezoni turistik, se për ne shqiptarët vera, që është orë korik gusht, më sa koriku gushti është ditët kur ne marrim lejet normalisht për plazh. Çfarë ndodh? Kemi raste vrasjesh, plagosjesh, konfliktesh, sherresh që padyshim dëmtojnë. Rasti i Velipojës ishte nga më të rëndët, por nuk është i vetmi. Nga ana tjetër kemi aksione të autoriteteve për prishjet objekteve pa leje që bëhen në mes qershorit, ku njerëzit kanë filluar të shkojnë në plazhe dhe kjo bëhet shqetësuese. Pastaj kemi një aksion tjetër që vazhdon për të bërë atë përcaktimin hapësirave të plazheve që njerëzit detyrohen të ngrenë nga çadrat, nga shezlonët, që në fund fundit ai pushuesi nuk ka asnjë punë se pronari i lokalit apo i hotelit ka marr hapësirë me pa të drejtë. Në fund fundit një pushues do rahatin e tij shkon paguan paratë do të bëj plazhin. Dhe kjo nuk bëhet natën për shembull ose të bëhet përpara se të fillojë sezoni, por bëhet në mes të ditës në pikun e plazhit. Çfarë dëmesh konstatoni ju nga të gjitha ato që ju rreshtova? Sigurisht që këto dëmtojnë turizmin shqiptar, këto janë smundje që shoqërojnë turizmin shqiptar prej 30 vjetësh. Ne akoma nuk e kuptojmë që një person i cili paguon për atë cilën ai paguon do të shërbimet dhe çdo shqetësim që aty krijohet në një mënyrë apo në një tjetër, sjell efekt negativ në të ardhurat e vendit. Ne këtë punë nuk e shohim me këtë prizëm, por vazhdojmë të përdorim të njëjtat metoda pavarësisht kërkesave që ne si shoqat apo të gjithë shoqatat e turizmit i bëjnë qeverive. Pra ne konsiderojmë që kjo rrugë mund të mbarojë riparimin në një gusht, sepse quajmë gushtin muajin e pushimit. Vazhdojmë merremi me riparimet apo prishjet apo dëmtimet në sezon. Cilat janë gjërat jo normale sot. Ne duhet largohemi nga kjo lloj praktike. Shansi vetëm ishte që qeveria ose më mirë kuptuan për herë të fundit që mund ishin bërë zgjedhje në
në fund qershorit, ishte shansi u bën në prill dhe të paktën u la i lirë periudha e përgatitjes së turizmit, qoftë nga pushteti lokal, po edhe nga pushteti qendror. Unë doja të sqaroj njëherë mirë një dy pikat që ka një koncept gabuar. Njerëzit janë sulur dhe thonë, na zaptuan, na privatizuan, plazhet, rërët, po në fakt është një koncept i gabuar. Pra, babëzia nuk vjen nga biznesi, po babëzia vjen në klapa, vjen nga pushteti qëndror apo lokali cili kërkon të mbledh taksa në përmjet dhënjes me qira të bregdetit. Por kjo nuk është një praktik e gabuar, apo një praktik që po ndodhë vetëm Shqipëri. Të gjithë vëndet japin pjesë të bregdetit për të menaxhuar, dhe me këto të ardhur sigurojnë vazhdimin e, po themi, riparim e infrastrukturës, shkollat. Ka vende si Franca, çfarë them, dhe Spanja që përdorin shumë pak, përdorin shumë pak. Por ata mendojnë se me taksat që i vënë qytetarëve është mjaftueshme që të mos mbledhin më taksa të tjera, pra taksojnë gati 40% të pagave. Shqipëria, pushteti lokal mendon se duhet t'i japë sa më shumë zona plazhi dhe bizneset janë thjesht menaxhues të këtyre zonave, por pushteti lokal ka gati 70% të sipërfaqes së vijës bregdetare, akoma Shqipëria ka bosh, pra mund të hap pika të reja, por mos harojmë që ato duan infrastrukturën, duan përgatitjen për para, do investim dhe shteti mund t'ja u krijojë këtë mundësi, qoftë me grande, qoftë me fonde, dhe nuk do të krijohet ky problem. Ngjarjet që ndodhen ishin arsye e një lëvizje ligjore, e cila, për të vërtetën, në fund të vitit 2020, bëri për herë të parë që edhe mas kërkesave tona që stacionet e plazhit të jepen me afat 5 vjeçar. Ky ndryshim ligjor ndroi edhe disa formulime tjera, pra jo vetëm për para, po dhe pranë objektit, dhe kjo bëri që lufta për të zaptuar plazhet në kuptimin e fjalës që përdoret sot, të bëshe më egër. Qeveria bëri një, ka prej 2 vjetësh ka filluar aplikimin në përmjet e Albanias, kjo është gjë pozitive, pasi në përmjet sa e është një gjëndje të kontrolloj dhe në manajoj bregdetin, duke mos i hequr kompetenzat bashkive. Po, duhet këtë fatë e kohore, sepse si vjetë të tha që deri në fillim të korikut nuk ishin bërë miratimet. Qeveria, ministria e filloj aplikimin datën 17 qershor, ndërkohë që në 17 maj deri në 5 qershor, ndërkohë që ky aplikim mund ishe bërë që në datën 1 janar. Mos harroni që nuk është investimi pakët nga një biznes i cili kërkon ta marrë këtë. Pjesa më e madhe e hoteleve e japin falas, pra thjesht është shtesë shërbimi për ata që pushojnë aty. Mos harrojmë që dhënia për 5 vjet dhe ndryshimi i këtij ligji dhe afati i shpejt, ndërkohë që turizmi kishte filluar që në fillim të majit, vetë ministria, vetë ministri ka dalë duke pritur çardhërat e parë, bëri që të gjithë bizneset t'i rikthehen zonave që ata kishin një vit më parë. Pra, zonë po të njëtat zona dhe ndërkohë bën aplikimi dhe prisin që ky proces të mbaron. Po kjo është normale? Kjo nuk është normale. Se duhet shkosh të zësh një zonë që ti ke patur leje vetëm për një vit më parë? Kjo nuk është normale, por në kohën që ti ke filluar dhe ti ke hapur linjën për të filluar turizmin dhe akoma nuk ke bërë procesin real të hapjes, atëherë nuk ka asnjë zgjidhje tjetër. Dhe biznesi ka zënë po thuajse të njëjtat pozicione. Në interpretimi ligjit, pra përpara apo pranë, ka bërë që vendi përpara te mund ta zer hoteli që është ngjitur me ty. Dhe kjo krijoi edhe këtë konflikt, i cili ishte rasti i Shkodrës, Velipojës, dhe raste të tjera përsëri po prap në jug që konflikti midis njerëzve të cilët e kanë pasur më parë dhe tani ja kanë marrë një tjetër. Po nuk është kjo e rëndësishme. E rëndësishme që këto procese duhet bëhen më parë, nuk kapse të mbeten në momentet e fundit, janë investime jo të vogla për një biznes, dhe hapat për ta marrë këtë leje nuk janë të shkurtra, pa po flasim dhe sot akoma
gati 30% e biznese nuk e kanë marrë këtë leje, sepse pasi ta marrësh këtë leje, ti duhet të aplikosh përsëri në ministri për të marrë zonën e shërbimit plazhit. Por derisa nuk janë marrë këtë leje, si po funksionojnë plazhet? Po funksionojnë që pak a shumë. Dhe sa e drejtë është? E drejtë. Ministria, ministri në kontaktet e fundit me ne, ka vendosur që ta rihap dhe njerë procesin 5 ditë, një javë, në mënyrë që ta aplikojnë, të riaplikojnë ata cilët nuk kanë mundur ta marrin, pra kanë hotel në vit parë, si mas ligjit, e kanë klasifikuar, por nuk e kanë ditur, pra se edhe mënyra e aplikimit është thjesht një njoftim në përmjet... Ka edhe një problem tjetër, zotit të opozinës, se mund të ma sjaroni, sepse ju mereni drejt për drejt, ne flasim që rashojmë nga jashtë, normalisht. Këta biznesmen, apo pronar hotelesh, apo lokalesh, sepse ne po flasim për hotele, po ka plazhe që shfrytëzojmë nga njërës që kanë thjesht një kioska aty, prej druri, apo jo. Këta ndihen pronar të kësaj pjesë të toke. Pse? Sepse shumë familjar ankohen, janë familjar me fëmijë të vegjël, apo me të moshuar, jo çdo kush e ka luksin të shkojë të paguajë çadër dhe shezlonin dhe të hajë dhe të pijë detyrimisht tek ajo kioska apo tek ai lokali. Qoftë modest, qoftë edhe luksoz, nuk lejojnë të nxjerrësh qoftë edhe një shishe uji për t'ia dhënë fëmijës. Është normale kjo? Sigurisht që nuk është normale dhe ne këtë po diskutojmë. Pra, bashkia ka të drejtën e Zotit që vijnë bregdetare ta ndaj 50% po të dojë për plazh publik, 50% mund të japi biznese. Detyrimi i bashkisë minimal është që hotelet që janë në vijnë e parë të kenë mundësi e marjes stacionet plazhit. Pasi është një nga shërbimet që lidhet me standartet me cilësin. Pastaj pjesa e dytë është restorantet cilët kanë një kapacitet, ndërsa pjesa tjetër nuk ka pse të jepet, mund mos e japi fare. Pa kjo është thjesht për të siguruar të ardhurat për bashkim, jo për biznese. Ne nuk jemi që të japësh të tërë vijnë bregdetare. Por, ama, ka dhe një gjë të rëndësishme që jo të gjithë bashkijet funksionojnë si që duhet dhe jo të gjitha kanë mundësi të mbajnë të zonë publike të pasër raset e viteve, pra qeveria u detyrua të marrë në manajgjim këto dy vjetë, për arsye se vite më parë pjesët publike mbeteshin zonë ku grumbulloheshin plerat, mbeturinat, mbasi hiknin njerëzit me çadra aty bëheshe zone pa pasra dhe detyroshin lokalet në gjitur të bënin pastrim në kësaj. Si ide, për shumë po të marim Spanjën. Spanja i ka plazhet publike. Është dikush aty që ka qadra dhe shezlon, kush dëshiron 5 euro në Mosgabohem ishte, merë një qadrë, paguan më shumë merë dhe shezlon, kush nuk dëshiron hap peshqirin dhe ka plazhin të lirë, zdo gjë është e pastër, zdo 100 metra, ka nga një tualet me ujë të pishëm, me detergjent, me zdo gjë tjetër. Të gjitha të ardhurat dalin nga dhënia e çadrave dhe shezlonve, që bashkia, pra autoritetet vendore, i përkthejnë në shërbim po për pushuesit, po për njerëzit, nuk mund të funksionoj kështu dhe në Shqipëri? Sigurisht është e njëjta gjë, shqiptarët, për gjithësi Ballkani, kjo është praktikë njëfet Greqia e ka kështu me çadra, si ne, ne, Malizi, pjesërisht Italia, Kroacia, pra janë element të cilët i letësojnë mundësin pushusit që të mos vej me qadra, me shezlona dhe çmimi kryesor, pra gati 90% e teritorisë Shqipërisë, qadra është nga 300 lek dhe një 500 lek. Nuk besu se janë ngelur më 300 lek. A që janë, ne kemi luvizur, ne nuk përflasim se njerëzit nga trojnë dhërmion, jalën, me zonat e tjera të plazhit. Jo të gjithë kanë mundësi të shkojnë aty, sepse në Francë, një shezlon është 25 euro. Po të jetë se do të ulesh aty. Me gjithë qadën shkojnë 80 euro, 90 euro. Po, po flasim për zona elitare, sepse në zonat e tjera nuk është. Pra zona ku ka qadër, ka këtë çmim. Kene ka 3-5 euro. 3-5 euro është pjesa më e rëndësishme, pjesa gati 80%-90% e gjithë bregdetit. Pjesa tjetër ku është deri 200 euro, mos shko, ç'të duhet aty? Zonat lira ka kudo. Edhe në Dhërmi që flasim, ka me kilometra tëra bregdet, por ama nuk janë gati për të shërbyer këtyre njerëzve, sepse nuk ka sistemet e ruajtjes, pra nuk ka detyrim vetëm privati për të ruajtur njerëzit që lahen, por ka detyrim dhe shteti nëpër plazhet publike. Nuk ka strukturat
infrastrukturën, pra dushe, banja, vende për të zhveshur, një vend për të shërbyer për një ujë, sepse mund të rishë në diell. Pra gjitha këto janë të mangëta dhe kjo është arsye që këto zona nuk frekuentohen nga njerëzit, po shkojnë në këto vende tjera ku çadra është deri në 500 lekë apo 5 edhe më shumë. Edhe më shumë praktikisht. Te kjo puna e çmimeve. E para, brenda shoqatës tuaj të turizmit shqiptar, janë të antarësuar, le të themi, pjesa më e madhe e turizmit, e biznesit të turizmit në Shqipëri, apo bëhet fjalë vetëm për biznesmenet më dhenjë, ose të një niveli të caktuar, së pari dhe së dyti. A diskutohet për vendosjen e një lojt tavani të çmimeve? Pra që të mos kemi këto kërcitjet, sepse ato faturat që dalin në rrjetet sociale, në Himar, 6.000 lek suflaqja, në dhërmi, nuk e ditë çmimet që japin, 5.000 lek veza, akudion, këto që ne shohim në rrjetet sociale. Të gjitha këto krijojnë pak paknajsi tek njerëzit, dhe njerëzit nuk shkojnë të shfrytëzojnë plazhin, apo të gjitha objektet e turizmit si që duhet. Në shoqata është vullnetare dhe aderojnë që nga hotelet më të mira, plaça në Tiranë, deri tek bujtina në Theth apo kudo qoftë. Të gjithë janë pjesë e shoqatës edhe sigurisht i marrim informacion dhe diskutojmë me njëri tjetrin. Çështja e vendosjes së çmimeve apo tavan është çështje standarde dhe çështje legjislacioni. Qeveria ka gati që në 2015 që ka bërë ligjin për klasifikimin dhe certifikimin me yje të hoteleve dhe standardet, dhe për arsye se nuk janë plotësuar aktet në ligjore, Shqipëria është i vetmi vend i cili nuk ka akoma hotele me yje. Ka vetëm 5-6 hotele të cilët janë certifikuar nga me vendim të veçantë nga Kryeministria, për arsye të statuset që kanë marrë ata, bashkëpunimet tuaja apo të tjerë. Pra në këtë situatë çdo njeri i lindet drejta ta shes sa të dojë. Ndërkohë që eksperienca rajonale është e tillë, pra ti kategorizohesh me EYE, që ke bujtina ose që nga dhomat e plazhit, dhe mbrapa derës ke çmimin që ti duhet ta shesësh, sepse për atë paguan taksën në bashki. Dhe shumë e thjesht. Por sido që tjetë, duhet kemi dhe një gjithë qartë, që turizmi është njësoj si është në bursë, është njësoj si gjdo... Kuotohet nga frekuentimi, po thamë. Kuotohet në bursë. Po t'i hapesh të gjithë hotelit dhe dhoma dhe plazhet janë gjithë të kuotuara, ku nxjerrin dhe çmimin aty, dhe ti në bas të mënyrës së interpretimit, e shikon veten në proces, je në regull apo nuk je. Pra nëse ti je me okupancë 10%, tregon që ke një çmim të lartë dhe detyrohesh ta ulësh. Vetë sistemi të dërgon një informacion për konkurentët rajonal. Pra të dërgon për hotelet ngjitur dhe tregon çmimin që ai ka. Dhe ti e shikon. Hoteli ngjitur e ka 50 euro, ti e ke 70 apo 100. Zotë Opuzi, verën e vjetshme, më bëri përshtypje diçka në dhërmi. Në ditët e javës, ishte muaj 15 i dytë i korrikut, në ditët e javës, gjithë strukturat hoteliere, në pjesën më të madhe tyre ishin bosh, plazhet ishin bosh, çmimet ishin shumë të larta, sepse në fund javë, këto struktura hoteliere, te i mbushen, s'ka më vënde, funksionon e ato ditët e fund javës për jugun kryesisht. Por çmimet e fund javës me çmimet e ditëve tjera të javës mbeteshin po një lloj. Ndërko, po të hapësh dhe të shohësh reklamat që vinë nga vendet tanë, fqinj, jo më parë se dy ditë, pash një reklam që vinte nga Budva në Malin e Zi, që është një zonë shqiptarë dhe njohin shumë mirë, ku ishte all inclusive me mëngjes, me drek, me dark, me pije të përfshira, plus fjetje 88 euro nata për person, që do të thotë një çmim shumë i mirë me gjithë ushqimin të garantuar me të tre vaktet. Në hotelet shqiptare, në një pjesë tyre nuk e fare mëngjes dhe mund të gjesh 120 euro nata. Është normale kjo? Pra çfarë duhet të dyshojmë këtu? Që këta njerëz që kanë këto hotele realisht fitojnë, apo këto struktura hoteliere përdoren për qëllime të tjera? Kështu, duhet kemi një gjë të qartë. Një hotel pa 90 shtrata nuk mund të ketë strukturë menaxhimi. Dhe pothuajse 80% e hoteleve në Shqipëri dhe të gjithë strukturave që shiten menaxhohen në mënyrë familjare. Menaxhimi në mënyrë familjare bën që ti të mos kesh konceptet e duhura të menaxhimit të shitjeve. Dhe kjo është arsye që tek ne ke një çmim nga e hëna deri në fund javës.
Dhe duke qenë se Lodonika dhe hotele mbi 200 euro nata. Sigurisht, sigurisht, po flas për hotele cilët nuk e kanë të rëndësishme akoma, nuk e kanë akoma të rëndësishme të ardhurat, por duan të mbajnë një nivel në mënyrë që të mos ulen në treg. Po të bësh një analizë, domethënë një analizë të qartë, del që Shqipëria ka 30 deri në 40% më të ulta çmimet në krahasim me rajonin në raport çmim cilësi. Dhe kjo është e met e Shqipërisë, pasi standardet e hoteleve në 10 vitet e fundit, por dhe apartamenteve, është në rang shumë të lartë. Pra, kemi arritur standarde shumë cilësore, kemi bërë rekonstruksione, do më disa hotele janë rekonstruktuar për herë dytë, apo për herë tretë. Me gjitha të, çmimet e tyre janë akoma të ulura. Në këtë moment që flasim, vërtet gjenë çmimet të tila në treg, por rajoni ka të ndara dhe kapacitetet janë të mbëdhaja. Pra një hotel i cili ka 600 dhoma, 500 apo 600 shtreter, e ka shumë të thjesht ta manaxhoj me çmimet të ulta, sepse fitimi është minimal, por të siguron një fitim të mjaftueshëm. Kurse një hotel me 30 dhoma, me 40 dhoma, e ka shumë të vështirë të mbaj një staf me çmime të ulta. Atëherë çfarë bën? Punojnë sezonal, do të punojësit janë sezonal. Zakonisht me përjashtim 2 muajve, 2 muaj që janë me ngarkesë plot, pjesa tjetër vepron të premte, shtun, diel. Atëherë marrin dhe personel shtesë. Dhe pjesën tjetër nuk e mbajnë për arsye se nuk ka kosto të lartë. Pse nuk shfrytëzohet për gjatë stinëve të tjera? Ky është një problem. Ky është një problem tjetër. Sepse, për shembull, disa nga hotelet, resorte, hotelet e mëdha në Durrës kanë filluar ta shfrytëzojnë, sidomos për fundjavën, me ato spa-t, pishinat e brendshme, edhe pse ishte kohë pandemie, hotelet në Durrës kanë qenë plot, edhe me të ardhur nga Kosova, kryesisht për fundjavat. Shiko, është pse nuk shfrytëzohet në gjithë? Është një problem madhor, sepse Shqipëria shitet si destinacion. Pra, ti mund të jesh një hotel me 5 yje, mund t'i kesh të gjitha gjërat brenda, sa po del, ti përballesh me një ambient i cili mund të jetë me mbeturina, nuk funksionon transporti publik, një huaj do të dalë të vi, vjen nga aeroporti, do të niset të shkojë në Durrës apo në Saranë, ai duhet marrë taksi, autobusi niset në 5 të mëngjesit, është vetëm një, pra gjithë sistemi i shërbimit, sistemi zinxhir, pra. Zinxhir nuk funksionon. Pra, ti nuk mund të shesësh një hotel me 5 yje, dhe në janar, dhe në shkurt, dhe në mars, pavarësisht se ke kushtet maksimale. Duhen gjithë llojet e shërbimeve. Prandaj flitet që ndërtimet imobiliare që janë bërë në pjesën e rëndësishme të Bregdetit e kanë dëmtuar këtë lloj turizmi. Sepse në rast se do kishte, po themi kot, në Dhërmi apo në Jal, do të kishte resorte, do të funksiononin dhe resorte, do të funksiononin dhe apartamentet, dhe vila, dhe bizneset, gjatë gjithë kohë, si që ndodhë në Malzi. Malzi ka të njëtën strukturë. Punon 365 ditë, në dimër, apo në jashtë sezonit ti e merë dhe 30 euro dhe 50 euro, në sezon tani e ke 300, 400, e ke deri në 500 euro në dhomën e hotelit. Pra i funksionon në mënyrë plotë, sepse ka dhe e ambjentet tjera të shërbimit. Qoftë, po themi që ke fushat e sportit, fushat e golfit, ambjentet të shërbimit, të gjitha këto funksionojnë. Ne akoma nuk dim çfarë vendesh do ndodhin në Shqipëri, duke fillu që nga Tirana deri në fshatin më minimal, që janë element rëndësishëm. Kurse në Malzi ke që në janar, thot, datën filan, do kesh koncert Madonna, filan kjo, dhe ti planifikon pushimet apo shërbimet tu. Nuk është të thënë që unë dalë në qendër Tiranës dhe të shof njërin duke kënduar. Unë duhet ta di, sepse unë mund ta reklamoj në përmjet zinxhirit të hoteleve, dhe gjithë ta njërës, përfitrojë tani një person që vjen, fle, ha, dhe qëfar dhe bëjt do iki. Në rase do të lidhet, do jeti plot zinxhirit, do shofësh muze, do shofësh Tiranën në përpika, dhe më ka 20 kala, të gjitha këto shërbime e plotësojnë të zinxhirin dhe bëhet ky lloj turizmi që po flasim pash. Shpresojmë që gjërat ndryshojnë, sepse kemi 30 vite që flasim për turizmin shqiptar, e konsiderojmë sektor shumë të rëndësishëm me të ardhurat kryesore për ekonominë e vendit, të shërojmë të ari në nivellet që duat. Pra të futet ajo pjesa e kulturës së të bëri turizm në Shqipëri. Sht
shteti duhet kuptoj dhe duhet vendosi çfarë turizmi do bëj. Do bëj turizmin kombinim elitar dhe masiv. Po edhe vetë operatorët turistik duhet ta sugjerojnë. Po nuk pati politika. Është histori e gjatë. Portugalia ka bërë këtë lloj gjëje në vitin 90, vendosi të zhvilloj turizmin, pasi ishte mbetur mbrapa dhe është tem leksioni se si ajo bëri gjithë infrastrukturën e nevojshme dhe gjithë bregdeti Portugalisë ju rrit vlera 3 fish, u rrit 4 fish të ardhurat dhe brenda vitit të gjithë fondet grandet që dha qeveria u kthyen mbrapsh. Pra është një praktikë e njohur, nuk ka nevojë për komente. Thjesht specialistët duhet t'japin mendimet e tyre. Faleminderit që ishit në studio, faleminderit edhe për këtë bisedë. Faleminderit. Faleminderit. Shpresojmë të jetë një sezon i mbar. Isha me zotin Zak Topuzi, kryetarin e Shoqatës së Turizmit Shqiptar.